Studiues francez po përdorin grimca të vogla të antitrupave të nxjerra nga kafshë si deve dhe lama për prodhimin e një testi që ata thonë se mund të zbulojë me shpejtësi dhe saktësi nëse dikush është prekur nga COVID-19. So since March we try që nga marsi po mundohemi të krijojmë një pajisje të përshtatshme që mund të përdoret në shtëpi që ndihmon në zbulimin nëse jeni pozitiv ose negativ për COVID. Testi i quajtur CORE-DIAL-1 ende nuk është miratuar për përdorim, por provat fillestare me 300 mostra tregua 90% saktësi krahasuar me testin ekzistues të COVID-it, që për momentin është metoda më e besueshme për identifikimin e virusit. Ky test ofron rezultatin brenda 10 minutash dhe sipas ekipit që e krijoi atë, mund të bëhet jashtë laboratorit, ndryshe nga testi ekzistues që kërkon orë të tëra dhe kushte laboratorike. Për momentin ekzistojnë teste të shpejta të COVID-19, por disa shkencëtar kanë ngritur dyshime mbi besueshmërinë e tyre. Testi CORE-DIAL-1 përdor disa antitrupa që quhen nanotrupa, të cilët mirren nga një grup që përfshin deve, lama dhe alpaka, sepse janë më të qëndrueshme krahasuar me antitrupat e krijesave tjera. Sa i përket testimit për COVID-19, nanotrupat futen në sipërfaqen e një elektrode. Pasi antitrupat bie në kontakt me proteinën e koronavirusit, ato bashkëveprojnë duke ndryshuar elektricitetin në elektrod. Kur aparati i testimit që ka madhësi në një USB-je lidhet me telefonin e jep rezultatin në ekran. Somebody has to take a nasal swab of you. You will put directly the sample of the electrode. Dikush duhet të marrë mostrën nga ju përmes tamponit në hund dhe vendoset drejt në elektrodën e lidhur me telefonin. Pas 10 minutash ktheheni. Elektroda me mostrën zbutet në një agent kimik dhe në telefon shfaqet një kurb. Në varësi të lartësisë së grafikës, ju e kuptoni nëse jeni pozitiv ose negativ për COVID. And depending on the height of the signal, you can say if you're COVID positive or negative. Faza tjetër e projektit është testimi tremujor i pajisjes në më shumë se 1000 njerëz. Krijuesit e tij thonë se testi nuk zbulon vetëm infektimin me COVID-19. Not only we can use it for COVID detection. Jo vetëm që mund të përdoret për zbulimin e COVID-it, por gjithashtu mund të përshtatet me çdo analizë tjetër, qoftë edhe për infeksione bakteriale. Kjo është shumë e thjeshtë. Merrni këtë sensor të vogël, duhet ndryshuar vetëm agentet kimik. Pjesa tjetër është e njëjtë. Christophe Demay, studiuesi kryesor i elektrokimisë molekulare në Universitetin e Parisit, i cili nuk është i përfshirë në projekt, thotë se testet që mbështeten në sinjalet elektrike janë shumë të përshtatshme. Unë kam besim se do të jetë i përdorshëm kudo, thotë ai.